Gjë? Qa? Ja kam qef me nguc, a është problem? Qa, qa? Kja veç ti, edhe njoni në Argentinë që ka shtu, që të kush se ka. Jo, një në Kinë, ka. A, që ti, njoni në Argentinë e ka shtu. Këto janë bombat e tua, mo që s'do hidhin. Shiko, na mendojmë që s'lesin, po ti si ai magjistar që din do Ja, ketë magjistar, mos më thuj magjistar. Ti vëlla qyre punën tonë dhe burr. Edhe mirë je. Elhamdulillah. Çaq. Se do më shumë. Lezin pa lezin, lez ti për vete. E, Baba jam punon vorë atje për me më drejt shtëpia. o ja nisi. Baba jote është të punu, Ja nisi. për gjallë. Pse bes rre individ, pa e përdur një jashtë. Po ja çfarë po tash? zëmbegu, ja Edhe ti ki hamomi, ja Edhe fistiku. ti ki përdor djalin tem. Kush e përdori? Po, Për individ. Shumë e bukur. ki përdor. Kuptue? Shqiptarët e sa Unë kupton. unë Po isha shaka foli qenë, ai ekologjik. punon, ai Securitas punon. Punon, Këtë kontraditje. ai punon, Çdo punon, sen kontradit. ai punon në ai punon në fush, punon në aeroport, punon s'ka Po mos. pse s'fol për veti, fol për tjerët? Qyre, për me fol për veti, ti dush me marr ku 3 muaj me tregune për veti. Oh, kuku, 3 oh muaj. shit. Ai e ka oh, që me tregu për veti. Hajde, ulemi, e tregoj prej fillimit deri në mbarim. Po, qa, pse, apet se A kupton? kuptove çfarë desha më A mos thonë. ke kohë me Apet vu. se kuptove çfarë desha më thonë. Këtë ja fut Kornel. Po. Pse s'fol për vetvetiun edhe nuk A ke shtin kohë me njerëz. fol? Hajde. Me fol Po hajde folim. në pjesë lojës, ju jetën tonë, Po s'të hajde. interesu. Edhe pjesë lojës. Në pjesë lojës është shteti, a unë e kam qenë kështu Azenbegu ose Po ajo është pjesa e jetës time. Edhe ju. zot. Po. Kuptu esencën e lojës. Aj, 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 se ti ki kuptu, unë s'kam kuptu. Ma shumë se ti po, po shatë lumina. Ani, ani. Hajde vazhdo. Po. Vazhdova une. Mos ja zgjat. Ai o.